Bëni biznes të pastër. Me këtë slogan, drejtoria e përgjithshme e doganave ka nisur një fushat sensibilizuese kundër falsifikimit të pijeve alkolike. Drejtori përgjithshëm i Crow Agents, David Smith, deklaroi se pijet alkolike të falsifikuara janë rrezik për shëndetin e njerëzit, ndërkohë që në të ardhmen synohet që të vendoset një barkod për të shmangur mundësinë e falsifikimeve. We had very good support and cooperation from many businesses. Shkelje të shumta e konstatuar nga subjektet tregtare dhe si pasojë e mungesës së informacionit, por mosnjohja e ligjit nuk është justifikim për të mos zbatuar rregullat. Ne synojmë që në të ardhmen në produktet e alkoolit të vendosim një barkod për të evitentuar çdo produkt alkooli që hidhet në treg. Synimi kryesor është mbledhja e të ardhurave dhe në veçantë mbledhja e të ardhurave në fuqin e akcizës. Por kjo gjithashtu ka të bëjë me shëndetin e konsumatorëve. Nëse një shishe alkool shitet me pull false, atëherë dhe produkti vet mund të jetë fals. Drejtoresha e komanduar Irena Beshiraj deklaroi se kjo nismë nuk ka si synim që të gjobis biznesin. Nuk është një fushat e cila me antët të cilës duam të gjobisim. Është një fushat me antët të cilës duam të sigurojmë që gjithë bizneset janë në përputhshmëri me ligjin, dhe të siguron një konkurencë të pastër midis tyre. Më pas punonjësit e doganës bën një demonstrim se si mund të kontrollohet një pull fiskale tek pijet alkolike me anë të validatorit, pajisje e cila do t'i shpërndahet të gjitha subjekteve që tregtojnë pije alkolike. Me anë të saj, në mënyrë shumë të thjesht mund të kuptohet nëse një pull fiskale është e rregullt ose jo.